Ashtë e usaj minit është pyjtë, ka thonë se është dispozita ose vendimi për ata cilët në Ramazan e thiren e zonë e sabajt pak maherët. Po nuk e thiren të mund kërëhin koha e sabajt, mirë po e thiren maherët. Ata e është përgjish ka thonë ata cilët e thiren e zonë e maherët gjatë ditëve të verë të agjerimit Ramazanit, thotë ata pretendojnë që në këtë mënyrë ata po e sigurojnë agjerimin e tyne, thotë mirë po, ata thotë kanë gabu nga dy aspekte. Ose janë gabimtar sot për dy arsye. E para është se kjo ihtiyade që shuhet arabisht, pra siguria që shkan thonë këta, thot është në adhurimin, e thot adhurimi do të bëhet ashtu që shë ka lisu Allah subhanahu wa taala dhe pejgamberi i tij. Kjo thot është siguria për adhurimin tonë. Ta çdo tjetër, çdo që pretendohet se është më sigur për adhurimin tonë, kjo nuk pranohet te Allah subhanahu wa taala si sigurimi adhurimit tonë. Fëtë Allah subhanë ta'ala ka thonë, këllu vë shërëbu, hëtta, ose jo, vërtet për i gamirë të thasëm ka thonë, këllu vë shërëbu, hëtta ju edhine ibn Umi Mektum. Hanë edhe pini dheri sa të thratë e zanin, ibn Umi Mektumi. Fa innahu la ju edhinu hëtta jatle u lëfajr. Për arsy, edhe thotë për i gamirë sëmë, aji nuk e thirë e zanin dheri sa të fillon me dal agimi. Fa këto, për i gamirë sëmë nuk ka thonë që aji e thirë e zanin dhe pak para afer agimit. Irbo ka thonë, që ai nuk e thirë e zonin deri sa del agimi, pra kur të fillon me dal agimi, me angu dita, atër ai e thirë e zonin. Pra thot, ihtiyatja për siguria për muazina në këtë rast është me vepru si pas këti hadithit për nga mërë sëllon, që ata mos me thirë e zonin deri sa të fillon me angu dita. Pra të arsye dytë, pse kanë nga bu këta, është se ata, kur të thirën e zonin për sabat, për namazin e sabat, para se me hynë vërtet agimi, pra para se me dal vërtet agimi, atër thot, kjo është një gjë e pasaktë dhe gjithashtu është gjë rrezikshme. Por arsye se thot ata pasaj tregojnë neglizhent ndaj një gjëje që e kanë obligim. Ajo është thot më kon sigurt që ka hi koha sabajt. Po nuk i lejohet njeriu të thirrë ezanin pa u siguruar që ka hi koha sabajt. Prandaj thot nëse ata thirrën ezanin para se me hi koha sabajt, ata njerëz kanë më fal para kohës sabajt. Sidomos ata që nuk falin xhamia, që janë gratë apo ata që kanë arsye shëriatike, mos më dalë më falë me gjemat, e kështu më radhë. Thot, në këtë mënyrë ata, fatë kanë humë një për obligimeve të maja, bile thot, kjo është rrezik i madhë për arsye se namazi para kohës tina nuk pranohet e Allah subhanahu wa taala. Kështu që ata të thot i vendosin njerës para një rreziku shumë të madhë, që namazi ty në mos më pranohet e Allah subhanahu wa taala. Thot, për këtë arsye, këshilla ime për gjithë vëllezërit e mi, muezina është që ata mos të thrasin e zanin, vetë se pasi që t'ju bëhet të qartë që ka hyrë koha e sabahit. Pra me pas qartë, me pa me sytë e tyre, që vërtet ka hyrë koha e sabahit. Pra, e nëse thot atyre ju bëhet të qartë që ka hyrë koha e sabahit, pavarësisht e arrin me ditë këto për mes shikimi tyre, apo thot arrin me ditë këto për mes logaritjeve të sakta, që ka hyrë koha e sabahit, thot atëherë atyre ju lejohet me thirë e zonin. Në si përfundim thot njeriu do të jetë i gatshëm për imsak, pa përmelon ushqimin edhe pijen para agimit. Pa për dallim thot pi disa opinionë të cilët nuk kanë edhe nuk vijnë derisa afrohet shumë koha e hyrjes së sabahit ose agimit. E thot e kur të afrohet shumë ata shohin hajnë edhe pinë, e thot kjo është keq kuptim i fjalës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kur ka thonë do thot që me shty syfyrin deri në fund kohës tina. Thot, qëllimi i fjallet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është që ti me kanë i gatshëm që me lanë syfyrin, do thot aty kur është tamam kohë tina. Jo me shty syfyrin shumë të pak para se me përfundu kohë mu shua dhe për hangër, se kjo nuk është kuptimi i fjallet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po qëllimi i fjallet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është që ti mu shua në kohë, kur ki kohë të bëllshme, për me hangër dhe me pi, do thot shlirë, pa ungut. E pastaj thot me vazhdu me hangër dhe pi deri në fund kohës syfyrit. Kjo është thot qëllimi i fjalëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Jo që kanë kishkuptuar disa prej njerëzve.